Përshëndetje, përshëndetje, ku jemi këtu me parashikimin e datës 24 prill 2026. Dita edhe koha më pozitive që ka të bëjnë, sepse hëna në shenjën e Luanit jep ndikime shumë pozitive, sepse mundësit krijimi dhe ndikime të mëdha të shkëlqyera në fushën e karrierës, të punës dhe jo vetëm. Po këtu presioni, ndikimi i diellit në shenjën e Demit dhe në një katërkëndësh me Plutonin ujor fillon të rritet fort. Kjo mund të sjellë ndikime, favorizime dhe mundësi. Dita është e përshtatshme për krijime, projeksione, gëzime, ndryshime, vendime, vendime të rëndësishme. Dhe jo vetëm, sepse është një kohë, është një përcaktim për atë që ndodh, për atë që bëhet dhe realizohet. Por para se të fillojmë parashikimin e 12 shenjave zodiakale, unë ju rikujtoj edhe një herë për gjithë ju teleshikues të nderuar kudo ndodheni në Shqipëri apo në diasporë dhe jeni në kërkim të parashikimit të detajuar, atëherë duke klikuar në www.astrologu.al, faqja rozë shkon atje. Atje ndodhet sekretaria për t'ju ndihmuar në gjërat që doni të bëni dhe në çështje të rëndësishme që juve mund të keni. Dhe në sekretari, pra atje mund të dërgoni emailin dhe pastaj flasim bashkë nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skype-it. Për ju që doni që në kohën që ne jemi drejtpërsëdrejti me juve çdo të mërkurë. Atëherë kemi këtë butonin këtu. E klikoni dhe pastaj jeni gati për të dërguar.